se të nisej drejt Amerikës, a i dha fjallën babait që një dit do kthehet në vendlindje. Adem Mavraj nga Saradrani i Stogut, para 5 vjetëve, hapi sërish dyrë të shtëpisë të ti. Me thonë drejten, ne shumë jemi largu, edhe me thonë një përqindje shumë e vogël, gjithë e kanë menën më këthy, por nuk po këthehen. E disa njerëz kur morën një vendim, është pak më ndryshe. Unë kur ju më thonë që prindi jam, baba më ka thonë, babë, kur e bëjsh një darë, që thonë, i ki do tarëna që ta më mungësh me jetu, atëhere kom qef mësë më malon vendin vetëm. Edhe ato ja kom përmtu, edhe që 5 viti jem këthy këtu. Edhe shkoj edhe në Amerikë, ka një mujë, dy shkoj vizitoj atje gjithë, mirë po, prap vi këtu edhe, i kom shokt, i kom kujshit, i kom motat, nipa, mesa, e kjo knasësia ma e modha. Ai nuk u pendu asnjëherë për vendimin që mori, madje thotë se është plotësua shpirtërisht. Vllav, nuk kam shumë mik zushëm, shumë. Se dikur duhet me kon familje. E që ajo është jo e ma kryesore. Se na a peshem gjysa katunit janë shprast, shtëpia të reja të ndërtuar janë shprast, vit një javë, dy gjëna më të ardhme. E, na mujmë me ngjall venin, po na mujmë edhe me myt venin, do të thotë, e më mundu me ngjall venin, që ajo. Sot e kaloj shumë mirë, sot e kaloj shumë mirë, për shkamull, gizona kur një motër më ka orë prej Belgjike, më thotë du më orë me të vizitu, do të thotë, orë shpia qelëne. E din ku ka më shku të lavë, të prind, ajo është gëzimi maj malë që egziston, vinë me nipa, me mesa, me gjitha. E, ajo është nuk paguhet me kur gjo. Është fështirë me tarë motra, dikushë mos me ditë ku e ko shpinë prindi, baba, nona, ata, vlavë. E ta shqyqyrë, jënë dyrë të hapëne, për gjdo njënën, vinë, knaqë me ta, shkoj me ta i qajnë deti, shkoj në bjesh, shkoj gjdo punë, e kalujmë kohën shumë mirë. Na kthej dashninë, na kthej lumëturinë, na kthej gjithë shkafinë. Unë e që peshërë ju thëmë këty një djelë, veqërë për djelë, që ka keshë një ditë me juve, unë e një vetë nuk keshë në Amerikë. A pëtonë, pëse se je qa që në zonën, qa që ki stres, qa që ki gjithë mund, di që ka delë, kështu që e këtu bolë një orë knoqesh me dë njënën. Pa morë parësyrë që hero mirë dhe hero keshë, mirë po knoqesh me gjithë. Megjithatë, fëmijët e tij kanë vazhduar jetën në kontinentin e largët. E dojnë shumë, po jo me nejt. Jo me nejt që shdu me nejt une, për shumë. Do të thotë, çdo gjonë e dimi, na e çdo njoni që nuk e... Ligjet jenë nërësh, njerëzit nërësh, reglat jenë nërëshe. Apo vëtën, do të thotë, nuk mujnë mu përshtatë fëmija të jetë me këtu. Zotri Mavraj na tregoi se jeta e tij s'kishte qenë edhe e lehtë. Unë kam emigruar prej këtu qysh në vitin e 88 për Shtetet Bashkuara të Amerikës. Natkohë janë kanë kushtet shumë vështira. Kushtet e vështira na kanë imponuar që më u largu edhe pej. Për shembull, liria nuk është kone, terrori, çdo gjë që ka sjan këto gjëna që kanë qenë të paraluftë si dim gjithë. Edhe ju më detyruar që si stoj një fjalë e vjetër më bë kurban i familjes e më mojt familjen që duhet e unë kum dal atje, kum lën këtu gruan atë kohë me dy fëmijë edhe babën me motra, 7 motra e kam e dy vllazën jem. Edhe jetesa në Amerikë, sidomos gjatë fillimeve, kishte sfidat e saj. O shumë vështirë. Mas pari, për shembull, shko një vend ku nuk e din as ku jetë të shku, po koha e gjonat të imponojnë që gjdo vështërsi me e kalu, për shembull, gjuma, gjdo gjonë, edhe në atë kohë kur kom shkuane në Shtetet Bashkuara të Amerikës, muj me thonë drejtin që i kënë gjithë shqiptarët në gishta. Aq pak ka pasë.
Ama si do mos pe Kosovë shumë pak ka pas. Ma shumë t'i ka pas tonës të Malit Zi, të Macedonis, atë Kosovë shumë pak. Me thonë, në komunët i Stogut, unë i më honë diku një 10 person që i më honë, këtë komunët. Asat janë 10-15.000 për shambu. Dhe të të honë, u honë një kohë shumë e fështirë. Sot, a jetoni vetëm, por sot dit, pret miq e mysafir, duke quar kështu në vend, amanitin që a kishte lënë babai.